Për disa vitesh, këngëtarja e njohur Ledina Çelo po jeton në Gjermani me bashkëshortin dhe dy fëmijët e saj. Në rrjetet sociale, Ledina her pas here tërheq vëmendjen e ndjekësve me jetën e saj super luksoze, shtëpinë moderne dhe pushimet e shumta në vende të ndryshme të botës. Ajo është mama e dy fëmijëve me të cilën ndan shpesh foto e video në profilin e saj në Instagram. Këtë vit, ata e kanë dekoruar më herë shtëpinë e tyre me rastin e festave, ndërsa këngëtarja zvonoi të ndajë foto në rrjetet sociale. Në fakt, fotoja publikuar në dhugarinë e Ledinës në Instagram i la të gjithë me gojë hapur, pasi ambienti i tyre ishte kthyer vërtet në magjik. Fëmijët ishin mbledhur pranë televizorit, ndërsa në çdo cep të shtëpisë kishte detaje të festave.